dhe nuk e shikojmë që tot Zoti Rama, Bashkimit Evropian, kjo që po bëni ndaj Kosovës është e pa drejtë, e pa merituar, sepse Kosova është një vend që shkëlqen në të gjitha elementët e shtetformimit vet dhe e meriton të avancojë në Bashkimin Evropian, që Kosovës cënimi i territorit dhe i sovranitetit vet ishte fakt i kryer me atë që ndodhi në Banjsk. Nuk është një tezë dhe një prallë e ndërtuar nga një retorik boshe e kurtit. Se kemi parë ta bëj Zotin Rama këtë? Po pse? Kjo është një pyetje që kemi të gjithë. Ne ja japim përgjigjen, sepse faktet na çojnë drejt një përgjigje të arsyeshme. Por është e papranueshme që Zoti Rama e vazhdon këtë çansje, që tash është jo thjesht e gabuar, por ai gati po kthehet në një rrezik të madh për Shqipërinë dhe për shqiptarët në rajon. Dakord, e përfundojmë pak me atë se çfarë do të presim sot në Asamblenë e Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara, atje ku Aleksandar Vučić pritet të mbaje fjalimin e tij, do të flas për paqe, megjithatë Kosova pritet të jetë temë kryesore. Çfarë do të presim, Zen Zhulali? Po nuk ka asnjë befasim mendoj unë atë që pritet të thotë Vučić, sepse ai parapriu kësaj dalje me deklaratën që bëri më herët. Po ashtu ai ka dhënë dhe intervista dhe ka thënë që unë do të flas vetëm për Kosovën, do të flas për spastrimin etnik që po bëhet sipas tij në veri të Kosovës, pra do t'i riportretizoj serbët si viktima. Dhe cilët janë agresorët në këtë rast, si pas Vučić, që janë qeveria Kosovës e mbështetur dhe nga ndërkombëtarë që janë Bashkimi Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Mirë po të mos harojmë se ndërkohë që Vučić mban fjalimin atje, shqiptarët në luginën e Preshevës dje dolën në një protest të përsëritur. Dhe flasim për atë që është realisht spastrim etnik administrativ, për pasivizimin e adresave atje dhe për pamundësimin e jetesës normale